Spanja është një nga 5 shtetet e Bashkimit Evropian që vazhdon të mos e njoh pavarësinë e Kosovës. Kjo jo e ngrirë Madridit të zyrtar, po mendohet se mund të shkrihet pasi në koalicionin qeverisës të socialistit Pedro Sanchez është përfshirë edhe Partia Separatiste Katalana se Junts, duke rezultuar kështu veprim vendimtare në krijimin e shumicës për qeverinë e re. Por sa do t'jetë pjesa agendës çështja e pavarësisë së Kosovës për partinë katalane se të përfshirë në qeverinë spanjolle dhe sa mund të ndikoj kjo në ndërimin e qëndrimit të Spanjës. Analisti politik Perez në një intervistë për gazetën Express ka potencuar se nuk mendon që partitë katalane se do të kenë si prioritet çështjen e pavarësisë së Kosovës, meqë sipas tij rasti i Kosovës është përdorur nga ata më shumë si një rast apo përvojë mbi të cilën ata kanë argumentuar të drejtën e tyre për pavarësi. Se sa si një qëllim në vetvete për të përkrahur hapur njohjen e Kosovës. Nëse Madridi zyrtar nuk do të vendosë për njohjen e pavarësisë së Kosovës, ata nuk mund të ignorojnë faktin që Kosova tashmë qeveriset nga kosovarët dhe se raportet me territorin e Kosovës mund t'i mbaj më përmes diplomatëve në Beograd. Unë besoj se edhe nëse Serbia nuk e njeh Kosovën në plan nafaqjat, Spanja nuk duhet ta ignorojë këtë fakt për regjimin administrativ dhe që nuk mund të mbajë marrëdhënie nga Serbia. Prandaj Spanja nuk mund të presë që marrëdhëniet e saj në territorin e Kosovës t'i kanalizojë përmes serbëve. Kjo është arsyeja pse unë mendoj se një hap i parë i mirë do të ishte krijimi i një farë zyre ndërlidhëse tregtare ose kulturore në mënyrë që të paktën të kishte një prezencë në vend. Kjo ishte një ide që u përfol në 2021-shin, por duket se është harruar dhe duket se nuk është më në tavolinë. Një pyetje tjetër natyrisht është nëse qeveria e Spanjës do të ishte e gatshme për ndërmarrë këtë hap, ka përfunduar Perez. Kosova ka shpallur pavarësinë e saj me 17 shkurt të 2008-të, Spanja dhe katër shtete të tjera anëtare të Bashkimit Evropian vazhdojnë të mos e njohin shtetësinë duke krijuar vështirësi të mëdha në rrugën e Kosovës drejt integrimit euroatlantik. Zgjidhja e problemit me Serbinë mendohet se mund të jetë çelësi për marrjen e njohjes nga peshqja europiane. Spanja gjithashtu është nga të vetmet vende në zonën Schengen ku qytetarët e Kosovës nuk do të mund të udhtojnë pa viza pas 1 janari 2024 kur liberalizohen vizat për Kosovë.